me maska dhe me armë. Policia kap në Kakavi dy ekstremistët grek. Policia shqiptare ka shoqëruar dy shtetas grek të cilët do të procedohen për nxitje urrejtje mes kombeve. Nga raportimet mësohet se dy shtetasit grek po dërgohen në prokurori për të proceduar penalisht. Sipas burimeve nga policia, atyre u janë gjetur bluza me mbishkrime që ngjallin urrejtje, armë, kapuç dhe sende të tjera të ndaluara.